Pogradeci Kung Fu prezentuar në kampionatin barkomtar në disiplinat e boksit profesionist në 4 sportist. Kampionati u mbajt në qytetin e Durrësit. Sportisti Kristi Zeka u shpall kampion për moshat 19 vjeç në kategorinë 65 kg. Velmira Xhemollari u pozicionua në vendin e dytë të këtij kampionati. Ndërsa përfaqësuesit e tjerë të Pogradecit, Leon Braho dhe Kleidi Gozhdari, dolën barazim me kundërshtarët e tyre. Theksojmë se ekipi Pogradecit mori mirënjohjen si ekipi mirë aktivizuar për paraqitjen e tij dinjitoze në të gjitha kampionatet që organizohen.